presheva. Ky vend i banuar që nga kohrat e lashtë. Një vend që ka laja vjetër që nga koha e Bizantit e ende rrisi simbol qëndrese. Pavarësisht kohrave dhe luftrave që ajo përjetoi, këtu në këtë vend kishte njerëz që asnjëherë nuk e braktisën atë. Pas përfundimit të luftës së Kosovës dhe luftën që ajo e përjetoi për të cilën shumë heron, dhanë jetën, populli po përballet me shumë pyetje që po i ngulfat ata. A jetohet në Preshevë? A ka perspektivë në këtë vend? Numri i nxënësve thuhet se po bie në shkolla, por trendi i migrimit dhe i lindjeve të pakta nuk janë problem vetëm i ndërgjimit së Preshevës. Por kush po i frym kësaj propagande që në Preshevë nuk ka të ardhme? A duhet të kemi kujdes që kjo panikë mos të përhapet? Nuk e mohon askush diskriminimin e madh shtetërore, as harresën e plotë nga Tirana dhe Prishtina. Por a duhet vazhdimisht të ankohemi nga kjo ankesë të nxisim të rinjët tanë të largohen prej këtyre trojeve? A mundemi ne të i bëjmë ballë sfidave, ashtu si që kishim bërë ballë paraardhësit tanë? Ne kemi kaluar faza dhe më të vështira se sa që po i kalojmë tani. Faza më e vështirë ka qenë më njërë pas luftës dytë botërore, viteve të 50-ta, kur ka qenë një dhunë ndaj popullatës shqiptare dhe ka qenë një papunësie madhe, do të një zhvillim ekonomik jo aq i madh që i ka detyruar pastaj popullatën të shpërngulen jashtë shtetit. Pastaj, kemi pas një periudhë tjetër kohore kur kanë filluar të hapin repartet e ndryshme në këto dy komuna dhe kur ka filluar, themi, një punësim i të rinjve të asaj kohë. Dhe vjen faza e tretë pastaj arsimimit, një fazë edhe më mirë, për të ardhur pastaj në atë fazën e gjatë viteve 90-a kur një mend kemi qenë një pozitë shumë të keqe, si politike, ashtu edhe ekonomike. Nëse e shihni edhe në retrospektiv, gjatë viteve 90-a, ose gjatë kohës Miloševićit, të sotë, ka pasë edhe më drejt për drejt nga në regjimit në Beogradit, të sotë ka pasë më shumë optimizm edhe shpresë se sa sotë. Sepse kjo më ndoj që arsujo është pikrish kjo, sepse nga atë kohë organizimi i mbrendshëm ka qenë më i mirë, aktivizmi ka qenë më dinamik, solidariteti me njerëzit ka qenë do thotë më fillëdhënës, në këtë drejtim do thotë edhe shpresa ka qenë më e madhe. Pavarësisht situatës edhe kushteve të vështira me të cilët po jetojnë në Preshev, unë mendoj se në rënd parë duhet të evidentohen ato ide të cilët përhapin panikë. Duke i evidentuar ato ide, pastaj malet e kemi ne të gjithë së bashku për ta penguar panikun e cila është një shkak serioz, është një faktor serioz i cili nxit depresion dhe e hup shpresën për një jetë më të mirë. Roli i medias në shoqëri sot është mjaft i madh. Mbetet pastaj e mediave përdorimi apo keq përdorimi i atij roli. E në këtë aspekt, media të caktuara në trevat tona kanë ndikuar dukshëm në përhapjen e bindjes se Preshevë është një hapësirë komplet e paperspektiv dhe institucione lokale janë krejtësisht të pabesueshme dhe jo kredibile. Në të njëjtën kohë që shfrytëzojnë të mirat dhe benefitet e pushteteve të caktuara. Ato media, duke rreshtuar në tavore të caktuara politike për interesa grupore, perspektivën e Preshevës e paraqesin varësisht nga propagandat e tavoreve që ju shërbejnë. Mediat e kanë për detyrë që të përcjellin aktivitetet të cilat kryhen në këtë pjesë të themi të trungut shqiptar. Dhe jo të fryjnë zjarrit dhe të bëjnë diçka. Unë do të thosha si studiues i medjave një kapërcim për te gardhit që i përket asaj. Për derisa teoria se një shtyp dhe diskriminon Luginën e Preshevës dhe Prishtinën dhe Tiranën zyrtare në ka pothuajse në ka harruar dhe braktisur, në anën tjetër një nga problemet kryesore është çështja e organizimit këtu në brendshëm. Dhe personalisht unë mendoj që nuk mjafton vetëm të ankohesh
në qendrat kryesore, sepse s'ku bëjmë më tepër, por derisa edhe vetë nuk organizohesh edhe nuk aktivizohesh më tepër brenda luminës këtu. Nëse vetëm ankohesh ndaj mosnimës të qendrave, atëherë rrezikon të rrëshqasësh në fushën e viktimizimit, i cila shpeshere, përveç se nuk jep rezultate, krijon edhe pesimizëm, edhe do të thonë nëpër tjera negative, do të thotë edhe mbas edhe shoqëria psikologjike. Pari duhet të qëndrojmë këtu. Kjo është ajo kryesorja. E dyta duhet të jemi këmbgulës në ide tona, këmbgulës në veprimet tona. Nuk duhet në asnjë mënyrë të kemi mendësi disfatiste. Do të thotë e kemi si thuash edhe një obligim moral por edhe ekonomik për këtë vend që të jetojmë, të punojmë për një mirëqenie më të mirë qytetarëve tanë, për zbutje të pabunësisë, për ndërprerjet e egzodit. Në vendin tonë, Luginë, në Preshevës, njerëzit kanë jetuar dhe kushte më të vështira ekonomike. Ju mballafaqua dhe me probleme shumë më të mëdha përsa i përket standardit të jetës me ata të cilë sot mballafaquhen të tëri. Pavarësisht presioneve politike dhe ekonomike, gjeneratat e mëhershme këmbgulnin të jetonin në këtë vend. Kryesisht mbijetesa e kësaj popullate ishte nga blegtoria dhe bujësia. Ata treguan që vetë ishin të zotë, të jetonin dhe të punojnë në këtë vend, pa u mbështetur asnjëherë nga ndihma të huaja, aq më pak në ato shtetërore. Në Luginën e Preshevës rallë kush e punon tokën, ajo pothuajse 90% është e papunuar. E për të dalë nga kjo gjendje, cilat hapa mund t'i ndërmarrim dhe a ka një shembull që duhet ndjekur? Duhet të pranojmë se numri të interesuarve për bujqësi dhe blegtori nga viti në vit ka shkuar duke u zvogëluar. Kjo për arsye sot heqet lokale të mëhershme, realizimin e programeve për të stimuluar bujqit nuk e kanë pasur ndër prioritetet të tyre. Por që të jemi realist, edhe trajtimi shtetit ndaj bujqve Preshevar nuk ka qenë i njëjtë me trajtimin ndaj bujqve të rrethëve dhe qyteteve tjera në përsërbi. Duke ditur se banorët e komunës së Preshevës posedojnë shumë toka bujqësore, dhe duke ditur faktin se toka tona janë mjaft pjellore, unë si kryetare komunës së Preshevës do të angazhohem nëse është nevoje edhe me ekspert nga rajoni për përpilimin e një programi me të cilin do të bëjë një e mundur reaktivizimi i bujqësisë, si dhe ofrimi i ndihmës bujqve për kompletimin e dokumentacionit të nevojshëm për të konkuruar në Ministrinë e Bujqësisë. Unë mendoj që fatkeqësisht deri më tani energjia, investimet, dinamika kanë qenë shumë në infrastrukturë, edhe në kuptimin ekonomik kanë qenë kryesisht në kuptimin e subvencionimeve, të cilat ato nuk janë politika zhvillimore, po janë politika të asistencave sociale, pa shumë, që është më shumë për t'ja ndihmuar dhe kujt se sa për ta zhvilluar. Unë si kryetari i komunës së Preshevës, nga marrja e detyrës, jam angazhuar që sidomos me disa nga partnerët më të rëndësishëm, siç është UNDP, USAID dhe të gjithë faktorët ndërkombëtar, të rikthejmë kontaktet dhe bashkëpunimin e dikurshëm që komuna Preshevës ka pasur. Burimet e financimit apo të investimeve për zhvillim ekonomik janë nga të ndryshmet. Radhë parë është burimi potenciali i ndërmarrjeve ekzistuese, i cili nuk është i mjaftueshëm për momentin. Mundësia dytë janë, që po e cekim, investimet e diasporës, dhe faktori tretë, i cili mund të përmbyll këtë proces të zhvillimit ekonomik, është kompanit multinacionale nga bota jashtme. Gjitha këto e kanë për qëllim aktivizimin e gjithë sektorëve tjerë në ekonomi me primat kryesor ulin e papunësisë, zhvillimin ekonomik, rritjen e eksporteve dhe natyrisht krijimin e kushteve më të mira të jetesës për qytetarët edhe për një mirëqenie më të mirë sociale. Unë mendoj se një periudhë të gjatë pushteti lokal nuk ka dëshmuar interes të mjaftueshëm që të bërë kujdeset që subvencioneve të ndahen bujqeve, blegtorëve, ndërmarrësve, si dhe atyre që meritojnë, por në target kanë pasur militantët partijak. Një që kanë ndikuar jashtëzakonisht shumë keq në humbjen e besimit të qytetarëve të komunës sonë, në institucionet e komunës së Preshevës.
një kujdes më i madh dhe një qasje ndryshe ndaj nevojave elementare të qytetarëve të komunës tonë, pa dyshim do të kishte krijuar një klim besimi në institucionet lokale dhe automatikisht edhe do të kishte ndikuar edhe në parandalimin e migrimit. Vështirësi të veçantë për prodhuesin bujqësor në kushtet tona, sidomos në Preshev, paraqet mungesa e tregut për disa prodhime bujqësore. Me përjashtim të tynet konsumit gjerë, speca, domate, patate që i konsumonë tregu i Preshevës, ndoshta edhe të prodhuesve bujqësor që vinë thellë nga vistet e brendshme të Serbisë. Për ndryshe prodhimet tjera bujqësore mungon tregu dhe pse ka dikush një iniciativë të merret me to, nuk është tregu i hulumtuar sa duhet dhe mungon kyçja ose angazhimi i ekspertëve sa i përket natyrës komerciale. Kosto e prodhimit të një produkti bujqësor dihet se në vendet e Ballkanit është më e lirë. Për këtë arsye vendet evropiane, vendet e Bashkimit Evropian janë të interesuara gjithnjë më shumë në tregun ballkanik të produkteve bujqësore. Disa nga produktet janë bimë mjekësore, të cilat edhe mund të grumbullohen në mal, janë këpurdhat, por pa lënë anash edhe perimet, edhe pemët e imta, edhe shumë kultura tjera. Preshevë ka një pozitë të mirë geografike, respektivisht ka edhe pozitë të mirë klimatike. Fushgropa e Preshevës shtrihet shumë pranë ujndarësit fushor që ndanë pelgun e Moravës në veri dhe pelgun e Vardarit në jug, respektivisht pelgun e detit të zi dhe pelgun e detit e gji. Prandaj është një territor në të cilin depërtojnë masat ajrore nga viset mesdhetare kohë pas kohë, edhe gjatstinës së dimrit, po dhe gjatstinës së verës. Prandaj ka një klim mesatare të volitshme, ne e quajmë shpeshherë submesdhetare. Dhe ka kushte të mira klimatike për zhvillimin e veprimtarive bujqësore. Edhe të blegtorisë, po dhe të lavërtarisë. Si shembull kryesor mund të marrim komunën e Leskovcit që e kemi shumë afër. Dihet se gjatë ditës së tregut në Preshev shumica preshevarëve produktet i marrin nga prodhuesit e Leskovcit. Kjo ndodh për arsye se ata prodhues aplikojnë këtë teknologji të re, aplikojnë metodat e reja në bujqësi dhe kanë në rendiment. Duhet dihet se në bujqësi ai që e ka rendimentin, ai e ka edhe çmimin. Duhet hulumtohet tregu jashtë. Ekonomistët në mënyrë profesionale dinë t'i hulumtojnë këto tregje dhe mënyrën se si ata t'i kontraktojnë marveshjet që prodhimet si pas cilësis t'a kene dhe një çmim të garantumë. Atëherë, unë mendoj se do të ketë një livërdi ekonomike gjithkusht merret me prodhimtarin bujqësore dhe investimet që i bën, qoftë në lavërtari ose në blegtori apo deg tjera, do t'i arsjetoj nesër me çmimet e prodhimet dveta që do t'i marre nga konsumatori i jashtëm. Si pas përvojës time, në pasi punoj edhe veproj në Kosovë, regioni Podujevës, i cili pra realisht në këtë periud ka si përfaqet më të mdhajat mbjellura me mjedër, do më dhëmë Podujeva duhet të miret si model i planifikimit bujqësis. Në vitin 2014 në Podujev kishte diku rreth 25 hektar me mjedër, kurse tani në vitin 2017 janë mbi 700 hektar me mjedër. Kjo tregon edhe interesimin e madh të rinjve, sidomos në këtë kulturë fitimprurëse. Serbia është një ndër top 5 prodhuesit më të mëdhenj në botë të kësaj kulture, atëherë edhe gjetja e tregut pra nuk është e vështirë. Frigoriferët apo mjetet në cilat të ruhet mjedra në temperatura të ulta bëjnë që kjo kulturë edhe të eksportohet më lehtë në vendet e Bashkimit Evropian. Pikat grumbulluese të cilat mund t'i gjejmë më lehtë janë që fillojnë nga vraja e nishit, të cilat janë edhe me shumicë. Problemi kryesor është që vetëm gjatë fillimit të vjeljes ose para vjeljes mjedrës të organizojmë një transport deri në vraj apo në nish. Përderisa vendet në rajon po i kthejmë bujqësisë dhe blegtorisë, në luginën e Preshevës këto dy fusha të ekonomisë janë në nivelin më të ulët.
Në njërën anë, gjejmë të rinjët në kafene që ankohen pse nuk mund të gjejmë punë dhe që pagat janë shumë të vogla. E në anën tjetër, janë bujqit, blegtorët, afaristët lokal, ata që i japin jetë preshevës. Edhe pse të pakët në numër, ata kanë vendosur që në vend të tokave të huaja perëndimore të punojnë tokat e vetë. Në vend që t'jen punëtor të dikuj tjetër, kanë vendosur që t'jen punëdhënës. Ata pranojnë se asnjë ndihmë nga askush nuk ju është ofruar, por që ata gjithçka kishin filluar vetë. Dhe sot janë shumë krenar dhe të lumtur që jetojnë dhe veprojnë në Preshevë. Unë quhem Fadoni Bishi nga fshati Norç, mire me buqiqe 5 vite, i kemi rrëdhëgum 15 krer lopë, dhe më thonë. Këtë biznis e kemi biznis familjarë, dhe më thonë, me vlaun, me babën, familjarë i shpunojmë. Me këtë punë që e vojmë, ne jemi të knaqër për momentin. Prodhojmë qumësht, kemi vjeta, punë nda hecin mirë, faleminderit Zotit. Unë kam qenë edhe në ngurbet, kam qenë në Gjermani, kam punu të një bujkë. A i ka pas një sasit madhe të kafshme, kam punu atje. E kështu e kam pat të arsyshme që mas mirë të me punu për vetë vetën se me punu për dikujt. E kështu, ky biznis është i mjaftueshëm për një familje për me jetu këtu, se me shku dikun perëndim me punu për dikun e tjetër. Mendoj se ka, dhe më thonë, në fitim këtë lami, e disa thojnë nuk ka, për nëse nuk punon, kuptua se nuk ka. Pa mundue, nuk ka. Dush me punu, për me pas të ardhmen. Ka dhe në fshatët tjera kam di që kanë ma tjepër se unë e kam lopë, janë ma të knashën se unë. Edhe kam dëgju se kanë, dhe më thonë, fëmijë të shkollumë i kësaj lamije. Unë jam shkëlltjem në redinin nga fshatin Norç, mirë me bëjtësi që 7 vite, jemi të knashëm me këtë punë. Kultivojmë speca, domate, patate, bostan. Këtë prodhim e shesim në shitore në fshatin Norç edhe në treg në Preshevë. Unë mendoj se me bujqësi mund me jetu një familje shumë mirë. Komandu të rritë që ta punojnë tokën dhe familje tjera që mos talojnë tokën të shprazet. Që mos të vinë prej vendeve tjera të bëjnë tregun në Preshevë. Unë jam dëshnorë Osmani, profesor i edukatës fizike, mire me bletari ka kohë. Shumë vite, është një punë shumë e mirë, gjithashtu jam edhe kryetar i shoqatës bletarëve të Preshevës. Të mirësh me bletari është punë shumë e mirë, degë bujqësisë e cila është profitabile, me 40 deri 50 koshere, njeri mund të asigurojë një rrogë shumë të mirë, të ardhura të mira, se cila familje mund të miret me bletari, po duhet shumë përkushtim, punë dhe dije. Është punë pak ma delikate, nuk është sikur ruajtja dhenve, dhive dhe lovve, po është pak ma e vështirë, donë përvoj shumë vjeqare edhe donë përkushtim. A ka familje në Preshevë që jetojnë vetëm nga bletaria? Ka familje, antarjen shoqatës që miren vetëm me bletari, nuk kanë punë tjetër dhe sigurojnë jetesën. Në prodhimi jonë ka filluar në vitin 2001. Prodhimit tona, përveç në luginën e Preshevës që jonë të prezente, ka ndalë edhe në tregun evropian. Kemi pas në rast edhe në Gjermani me që, me eksportu. Kemi pas në rast në tregun e Zvistrës, në tregun e Zvistrës personalisht kemi qenë. Kemi bo montimi anë tëve produktive tona, po prodhimeve tona. Po ashtu jemi në bisedime, kemi pas rast edhe 2-3 kushina kanë shkun në tregun afrikan. Shpresojmë që atje është një treg shumë i fuqishëm edhe fritëdhënës. Landa a parë edhe materiali për cels, i mobiljeve që bëhot, si kushina dhe si dhomeve gjumit, janë prodhime austriake dhe prodhime gjermane janë. Normal që prodhime tona janë konkuruse, për shak që fuqia pontore në Preshevë, në luginën tonë është e lirë. Mi po është edhe ka, kemi kuadrat që janë të pregatitun për atë profesion, ka njerëz që e njofin punën, kemi dizajnera, kemi arkitekta.
Si fillim kemi pas punë vetë për me dru, për punimin e drurit, gjithçka nga druri. Tash bëjmë edhe nga plastika, alumini. Tregu jonë është kryesisht këtu, do të thonë në Pejë Bujanocës tek ne, mirë po edhe Kosovë. Edhe në Kosovë kena bërë një tri ndërtime të mëdhaja, ku ka pas mbi 300 pozicione në secili ndërtim. Mirë po edhe Zvicër, Gjermani, Belgji. Fillimisht ishte pak vështirë, mirë po si gjejmë, do më thonë konsumatorët, nuk është vështirë, mirë po edhe në ndimojnë diaspora. Kim përmes të afërmëve tonë edhe gjëgjindit puna. Kompania Exonex gjendet në fshatin Miratoc. Ne kemi filluar spori, do me thonë hulumtimin, për kërkim të shtypit me tregun vendor, do me thonë kompanit aktuale që janë në fshat edhe për rreth luginës Preshevës Bujanoc, edhe masandeje kemi po që është e nevojshme të rritet teknologjia e kompanisë tonë. Tregu jonë është i fokusuar më shumë në vendet evropiane, falë bizneseve të mëdha shqiptare që na ndihmojnë, do me thonë edhe në zhvillimin e biznesit tonë, ne më shumë të punojmë, do me thonë shtypmi për kompani që gjindën në Zvicër, Belgjikë dhe Gjermani. Përveç shtypit, kompania jonë ofron edhe zhvillimin e web aplikacioneve dhe aplikacioneve Windows dhe Java. Ne kemi avancuar shumë tepër teknologjinë tonë, e cila mund të them se është e ngjashme kualiteti dhe puna jonë me kompanitë të mëdha që jonë, do me thonë, ofrojnë shërbime jashtë. Po ashtu, edhe shërbimi është i shpejt, kualitativ, duke pasur parasysh edhe një dallim të madh të çmimit që ofrojmë ne. Biroja e Arkitekturës Meselinë Zvicër, në krye të së cilës është Agron Fazliu, nga Preshevë. Agroni jeton në Sangall, jeton dhe vepron në Sangall të Zvicrës, ndërsa zyren e arkitekturës në Preshevë e ka hapur tojse një vit e gjysëm. Në këtë zyre punon një arkitekte, dy arkitekt dhe një administratore e cila ka kryer studimet në nivelin master. Gjithashtu kemi punëtor të dizajnit grafik, dizajnit interier, arkitektur dhe një përkthyese të gjuhëve të huaja, të cilët kanë përfunduar studimet në nivelin bachelor. Dhe tani gjithçka ka shkuar në rregull. Dije se çdo kompani e cila fillon aktivitetin e saj në një vend tjetër hasht në vështirësi. Do të thonë fillimet gjithmonë janë të vështira, mirëpo sa i përket konservatorëve tuaj janë gjithmonë kanë qenë deri tani të kënaqur. Dhe mund të them direkt se shërbimet që ofron nga Ballkani janë shumë të mira. E përket gjetjes së punëtorëve nuk ka qenë edhe aq e vështirë, duke marr parasysh numrin e madh të studentëve që studiojnë në rajon. Mund të themi se kemi pasur diku rreth 15 praktikantë, të cilëve ju është dhënë edhe mundësia për të punuar. Tani kemi 2 praktikantë dhe 7 punëtorë. Tregu jonë është i fokusuar në Europë, duke mos e përjashtuar edhe Ballkanin, gjithmonë duke u nisur nga standardet e vendit, ka edhe vinë kërkesat për projekte, ashtu janë edhe çmimet, të cilat variojnë dhe janë konkurruese në treg. Të tjerëve ju them që të cilin sa më shumë ide në vendin e tyre, besoj se do ta gjejnë për krajën e dur, dhe të eci për para, gjithmonë duke u nisur nga ajo se si që kemi vepru ne. Luginën e Preshevës e gjallëron më shumë të diaspora, ashtu si që diaspora e gjallëron edhe çdo qytet të viseve shqiptare. Ata janë konsumatorët dhe ndërtuesi që ndihmojnë ekonominë e këtyre vende. Dhe ardhjes së tyre gjithkush i gëzohet. Diaspora është ajo që me vite të tëra mbajnë edhe familjarë të tyre me të ardhurat dhe dhuratat që ata i dërgojnë. Por a është ky një investim i mençur? A mundet diaspora të bëjë më shumë se kaq? A munden ata të investojnë të familjarët e tyre në prodhimtari të ndryshme? Dhe pastaj, këto produkte ata të i plasonin në tregun evropian, ku edhe ata jetonë. Sigurisht, vetëm atëherë dashuria për vendlindjen e tyre do të kurorëzoj me strategji për të mbrojtur atë. Pra, këtë drejtë më ndoj që edhe nivelli lokal, po në spari për i përket institucionet, nivelli lokal dhe republikan duhet të ndryshoj orientimet socioekonomike dhe politike dhe publike, ndërka që nga nga tjetër biznesi vendorë, më ndoj që duhet bashkohet sa më shumë, edhe duhet
me disë tyre të organizohen duke mbrojtër interesat e bizneset s'pari lokal edhe të gjenë format më thëtë ku biznesi lokal dhe të mund të zhvillohet nga ato sektorës që kam përfitu se më thëtë. Dhe kjo perspektivë ekonomike duhet të mbështetet dhe duhet bëhet presion edhe qeverisë së Beogradit për të kryer kushte më të mira, po njëkohësisht kanë detyrim moral edhe kombëtar, edhe qeveritë respektive, edhe në Tiranë, edhe në Prishtinë për ta mbështetur këtë strategji të zhvillimit ekonomik dhe pastaj për të bërë pengesë e migracionit edhe shpërnguljes një kancer ide kancerogjene, edhe ajo panikës të cilën e përmendëm, që po i kanoset luginës së Preshevës. Diaspora duhet të investoj më tepër. Ne kuptojmë se ajo tash kohëve të fundit është e fokusuar kryesisht në ndërtimet individuale, familjare. Është madje ata kanë një përvojë shumë të mirë në botën e jashtme dhe shohim se çka do të thotë prodhimi, eksporti është në interesin edhe qytetar, por edhe nacional, që të ndihmojnë vendosit që punojnë dhe jetojnë këtu për të stimuluar qoftë me potencialin e tyre financiar, qoftë me përvojën e tyre. Kështu që do të thotë është e mirëpresim angazhimin apo involvimin e mirëfillt të diasporës shqiptare në qoftë në krijimin e vendeve të reja të punës përmes investimeve, qoftë në përmirësimin e strukturës ekzistuese të ndërmarrjeve. Meqense Preshevë dhe Bujanovci janë këto dy komunat më të pazhvilluara në Serbi. Dhe me qenë se numri i të papunësuarve është i madhë në këto dy komuna, unë do t'i bëja apel diasporës, njerëzve të cilët janë të inkuadruar në përkompani të mëdha, e kemi njerëz ne në përkompani të ndryshme, evropiane dhe botërore, që të përpiqen të sjellin investitor në këto dy komuna në mënyrë që të rinjtë e tanë të mund të gjejnë vetën në për kompanit e ndryshme të cilat do të mund pastaj edhe të zhvillojnë këtë rajon. Ky është apeli im. Unë kujtoj se ata e kanë edhe dëshirën, e kanë vullnetin, e kanë edhe iniciativën, vetëm duhet edhe mbështetja jonë ndaj tyre. Dihet shumë mirë se komunikimi, do më dhënë, gjithmonë të na ka mungu. Sa i përket diasporës, kjo na bën neve më të letë që të vim deri te ndonjë bashkëpunim me ndonjë kompani nga vendet ku ata jetojnë, që produktet bujqësore do më dhënë të transportohen, të eksportohen në vendet e tyre. Pra, lidhja është ajo kryesore që do të na ndihmojë, do më thonë, diaspora me vendin ku jetojnë, në Preshevë. Ju i shekni, për shembull, edhe në rajonin e Preshevës, edhe në atë të Bujanovcës, ka kompani që prodhimet e veta i plasojnë, jo vetëm në Serbi, në Kosovë, në Maltëzi, apo Shqipëri e Maqedoni, por edhe tutje në Gjermani, në Hollandë, në Zvicër, në Danimarkë, në Suedi. Kështu që ne kemi një potencial, dhe me që kemi një potencial, ne duhet të shfrytëzojmë atë potencial, të punojmë edhe ne dhe të mos presim vetëm nga, themi, Beogradi, Prishtina ose Tirana, që ata të na ndihmojnë në çdo aspekt. Nëse gjendet tregu dhe prodhuesi bujqësor te ne i në kuadër të këtyre kooperativave që do të organizonin bujqit mes veti, do të sigurojnë edhe mjetet agroteknike, sot ka një potencial sa unë spaku jam i informuar, ka një potencial shumë të mirë të ekonomistëve dhe të agronomëve, të cilët kanë mundësi të angazhohen në lamin e prodhimtarisë bujqësore në mënyrë profesionale dhe të ndihmohet prodhuesi bujqësor individual që e organizon këtë prodhimtari në nivel të këtyre kooperativave dhe mund të shpërthej shumë lehtë me prodhimet e veta, qoftë në tregun e brendshëm apo edhe në tregun e jashtëm, ku synojmë na se do ta ketë një perspektivë më të mirë. Përgjithsi, mendoj që këtë problematika, një nga problematikat kryesore është çështja organizative, edhe çështja se sa jeti aktiv brenda këtu komunitetit tonë këtu.
mendoj që përderesani nuk e kthejmë këtë organizim, nuk e kthejmë këtë dinamik, nuk e kthejmë këtë aktivizm edhe këtë solidaritet brenda nesh, atëherë është shumë problem që të përparim përpara duke pritur vetëm se do të vijnë shpëtimi apo ndihma nga jashtë. Cila është e mirë se ardhë, por gjithsesi se nuk do të mjaftojë, sepse Preshevë, Vianosën dhe Medvedin duhet ta përparojnë historinë ata njerëz që jetojnë këtu, dhe duhet edhe tek pastaj mund të ketë ndihmë nga jashtë. Është shumë rëndësishme të theksohet se këtë vetë konkursi për subvencionin në bujqësi ka qenë i shpallur në faqin e komunës së Preshevës, si edhe në mjetet e informimit, në televizionit lokale. Dhe pikërisht, transparenca ka bërë që këtë vit të kemi një numër shumë të madh aplikuesish për ndarjen e subvencionit për bujqësi dhe për vlektori. Ka lehtësira tatimore, duke bërë subvencione, dotacione, përmes rimbursimit të TVSH-s, në mblerjen e makinerive për bujqësi, për në kryesisht duke aplikuar si prodhues individual bujqësor dhe nga lëmi blektoris, por i shfrytëzohen shumë pak, krahasuar edhe me rajone tjera në vend. Do ta potencojmë me këtë rast edhe një mundësi shumë të mirë që ofrohet nga fondet e Bashkimit Evropian që dedikohen për zhvillim kryesisht bujqësisë, blektorisë, e që ne shumë pak i shfrytëzojmë, sidomos tani në procesin e antarësimit të Bashkimit Evropian, por duhet gjithsesi të bëhemi gati, sepse janë mundësi shumë të mira, sidomos pas procesit të antarësimit në Bashkimin Evropian. Është kriju përshtypja e jetës me hiperstandarde. Është kriju përshtypja me jetoj me një kohë të një hiperkonsumi dhe shpënzime të larta dhe luksin të cilën ne e shqeqohemi në përpjesë të ndryshme botës, kjo krijon një varshmëri psikologjike dhe të gjithë dëshirojmë të jetojmë njësoj. Kur në botë njerëzit nuk kanë jetu njësoj. Dhe pastaj kjo gjendje e hiperstandardit edhe hiperluksit, njerëzit ishtin që të kërkojnë standarde më të larta të jetës. Preshevë për momentin ne dimi se nuk ka mundësi mi ofru ato kushte. Mirë po kjo nuk do thotë që nuk ofron kushte dhe bazë për një jetë normale. Unë kujtoj që nuk jemi në fazën shumë të keqe sa kemi kaluar ne. Dhe duhet të jemi optimist që ta kalojmë të fazë edhe të qërinia jonë ta shohë, po thëmë prapë, po e përmendat dritën në fund të tunelit. Kur njeriu e shef dritën në fund të tunelit, ai e shef mundësi në vështërsi, jo vështërsi në mundësi. Ky vend është vend yni, ky vend ofron mundësi të mëdha edhe për të jetuar, edhe për të zhvilluar, edhe për të përparuar, kështu që nuk duhet në asnjë mënyrë, po duhet të dorëzohemi, por duhet të ballafaqohemi me çdo sfidë edhe të jemi këmbgulës në aspiratat tona.